arhiepiscopi Luka Vojno Jasenecki, një bari i shenjt dhe mjek kirurg. Libër Dhurat e Manastirit të Hirshëm Sagmata për Vëllezrit e Krishter Ortodoks të Shqipërisë. Përktheu Dimitër Prifti. Frym Lirie, hapa të riorganizimit kishtar. Fryma, shpirti, trupi. Gjatë viteve 1945 deri 1947, Kryepiskopi Luka shkruan dhe një libër teologjik të formës apologjike me titull Fryma, Shpirti, Trupi. Nëse sot, apologjika nuk është dhe aq në aktualitet, në atë kohë ishte e nevojshme. Që nga viti 1917, propaganda antifetare punonte pa pasur kundërshtim logjik serioz dhe vërtitej rreth një boshti. Ndryshimi rënjësor dhe konflikti midis besimit dhe shkencës. Ky konflikt gjoja përdorej në mënyrë të tepruar që të goditej besimi. Feja, theksonin ateistët, nuk pajtohet me shkencën. Përparimi shkencës zbuloi gënjeshtrën dhe dëshmoi se feja është opiumi popullit dhe është vënë në shërbim të shfrytëzuesve. Nuk pushonin së sjelluri si shembuj dhe shkencëtar të mëdhenj rus, të cilët ishin, supozohet, ateist. Madje edhe Pavlovin. Por jeta kryepiskopit të famshëm doktor tregonte krejtësisht të kundërtën. Në personin e tij nuk ekzistonte asnjë konflikt, por bashkëekzistencë harmonike dhe bashkëqetësi e besimit me shkencën. Dhe këtë përvojnë e ti e shkruan në librin e ti. Profesorit të Akademisë Teologjike të Moskës, Priftit Vetelev, i tha se nuk kishte mundësi për arsyet internimeve dhe mungesës librave teologjik të shkruan të diçka më të plot, prandaj shkroi kryesisht mendimet dhe përvojnë e ti, dhe krahas tyre tekste prejetërve ose shkrimtarësh të tjerë. Është vënë re se shumë ateist të flakt, shkencëtar ose jo, luftojnë kundër besimit, duke mos pasur asnjë njohuri rreth tij. Argumentet që përdorin janë kaq të varfëra dhe të vjetëruara, saqë shpesh herë të bëjnë të qeshësh. As që janë munduar fare të merren sado pak me atë që luftojnë, të lexojnë disa tekste bazë ose të diskutojnë me një njeri serioz disa tema që i shqetësojnë dhe për të cilat nuk kanë njohuri. Argumentet e tyre mbështeten tek disa citate të njohura dhe të thëna mira herë dhe japin përshtypjen e dikujt që është kokëngjeshur idealizuar. E mohojnë që në fillim besimin tek Perëndia duke haruar se zëvendësojnë me një besim tjetër. Besojnë tek ateizmi tyre. Duhet të pohojmë se dhe shumë të krishterë besimtar, madje dhe klerik, ose të shkolluar dhe shkencëtar, bien në të njëjtën gratsk. Argumentet që përdorin kundër ateizmit janë të varfra dhe vërtiten ashtu si ato të ateistëve të flakt, në nivelin e parullave. I përballojnë kundërshtarët si armiq, jo me urtësi dhe me argumente që përjashtojnë shqetësimin e mirë dhe problematizimin frytëdhënës të tjetrit. As që marrin mundimin të lexojnë disa prej veprave të shkrimtarve që nuk janë brenda kishës, nga frika se mos ndoten, ose të vinë në kontakt me rrymat ideologjike aktuale për të informuar rreth tendencave dhe problematikave që shqetësojnë njerëzit e kohës sonë. Kështu fjala teologjike mbetet në një nivel të ulët me rezultat jo padrejtisht të përbuzet.
Dialogu serios me njeriun e preokupuar të kohës son, dialogu me shkencën e tjerë pothuaj nuk ekziston. Të pak të janë ata që mund të qëndrojnë dhe ta bëjnë, duke formuluar një fjalim serios dhe thelbësor. Kryepiskopi Luka e kishte shmangur këtë penges të madhe. Ishte i hapur ndaj çdo sfide dhe problematike të re. Përveç studimit të tij të pastër shkencor dhe formimit të tij, kërkimi i shtrijej dhe në fusha të tjera. Me gjithë vështirësitë, peripecitë, punën e tij intensive, e gjente kohën të informohej rreth rrymave ideologjike të kohës së tij për përparimin dhe zbulimet e reja të shkencës. Me fjalë të tjera, kujdesi i tij ishte i pranishëm në epokën e tij, prandaj dhe fjala e tij ishte aktuale. Është karakteristike se duke jetuar larg kryeqytetit dhe duke mos pasur mundësinë për të përdorur biblioteka, u shkruan vazhdimisht letra fëmijëve të tij ose miqve të tij, që t'i dërgojnë disa libra të rinj ose u lutet kolegëve të tij të njohur, ta pranojnë që të diskutojnë tema dhe çështje që ngrinte zhvillimi shkencor. Shkruan midis të tjerash në një nga letrat e tij drejtuar djalit të tij Aleksit: "Është shumë e rëndësishme për mua të njoh mendimin aktual të fiziologjisë të sistemit nervor simpatik. Mëso se nga zhburime do të mund të informohesha." Në një tjetër letër i shkruan përsëri djalit të tij: "Nëse ke libra rreth biologjisë, sidomos të Zak Lebit, të lutem mi dërgo sa më shpejt të jetë e mundur. Duhet të lexoj diçka që më intereson drejt për drejt." Në librin e tij Fryma, shpirti, trupi, ekziston një paragraf që është ndikuar qartësisht nga eksperimentet e biologut gjerman Zak Leb, 1859 deri 1924. Fiziologut të famshëm, nxënësit dhe vazhduesit të Pavlovit, L.A. Orbelit, i shkruan një letër të hollësishme me shqetësimet e tij. Me gjithë moshën që kishte dhe vlerat e tij shkencore, nuk nguron dhe nuk i vjen turp ta pyes, ta pranoj dhe ta dëgjoj si nxënës. Letrën e tij e mbaron me frazën: "A do kishit mirësin të më kushtonit pak kohë për këtë bisedë?" Dëshira e tij e përulur për të mësuar dhe ndjenja e tij u ndi një gjë që nuk di asgjë, e dallon edhe në këtë moshë të pjekur. Është ndjenja e çdo shkencëtari serioz, i cili ka një përulësi elementare dhe vetëdije, në dallim nga personat arrogant, pa arsim të plot, ose nga studentët të cilët janë në vitin e parë të studimeve, që pak muaj pas hyrjes së tyre në universitet, kanë ndjesin se i mësuan të gjitha dhe u bën profesor universiteti, duke shprehur qëndrime, mendime dhe vendime me një këmbëngulje të pabesueshme dhe pa përkullshmëri narcistike. Gazetari M. Popovski shkruan se kishte mbetur i habitur nga biblioteka e kryepiskopit, jo kaq nga sasia e librave, por nga tematika shumë e gjerë e tyre. Priste që të shikonte vetëm libra fetar dhe mjekësor. Por përveç shkrimit të shenjt, librave të Shën Joan Goyardit, të Shën Joan Damaskinoit dhe manualeve mjekësore, vuri re gjithashtu libra të Leninit, të Einsteinit, të Marxit, të Engelsit, të Infildit, të Oparinit, të Ferrarit, të Berdiajevit, të Solovjevit, të Dostojevskit, libra të tjerë të shkencës së fizikës, biologjisë, filozofisë, letërsisë, astronomisë dhe politikës. Popovski shkruante në mënyrë karakteristike:
më thuaj çfarë lexon dhe do të të them se kush je. Shpesh herë konstatova se librat e një biblioteke personale thonë shumë, por shumë ama për pronarin e saj. Por që mund të themi për një njeri që është mik i librave, biblioteka të cilit përfshinte midis të tjerash librat si për shembull Manifesti Partisë Komuniste i Marksit, Engelsit dhe studimin e Shenjoan Damaskinoit rreth shpirtit të shenjt? Si që kuptuat, flasim për librat e kryepiskopit Luka. Disa vjet më parë, kur ndodhesha në Simferopol, në shtëpinë të afërmëve të tij, vështroja librat e tij dhe humbisja në mendimet e tij. Si mund të ndihmonte kjo bibliotekë një kryeprift profesor? E kuptova shumë vonë kur pash letërkëmbimin e tij. Pra, kur e shqetësonin pyetjet që ngrinte shkenca dhe filozofia, dhe donte të përgjigjej nëpërmjet librit të tij, Fryma, Shpirti, Trupi. Nga libri Kryepiskopi Luka, Vojno Jasenecki, një bari shenjt dhe mjek kirurg. Ndoqët, frym lirie, hapa të riorganizimit kishtar. Fryma, shpirti, trupi.